Norma e papunësisë në Shqipëri psoi ulje për vitin që lan pas, por sërish bizneset vijojnë ta kenë shqetësimin kryesor mungesën e fuqisë punëtore, qofshin në drejtim të punonjësve të kualifikuar, por edhe në pozicione që nuk kërkojnë kualifikime të posaçme. Megjithatë, edhe rreth 60% e të punësuarve në Shqipëri për vitin 2022 u shprehën të pakënaqur me pozicionin dhe mënyrën e trajtimit të tyre në punë. Çfarë mund të bëhet në një situatë të tillë? Do të diskutojmë me të ftuarën që ne kemi në studio, Eni Çeço, që është menaxhere rekrutimi dhe zhvillimi karriere pranë Balfin Group. Kënaqësi të kemi në studio, mirë se erdhët. Faleminderit Dafina, ju falenderoj për ftesën dhe ju uroj një vit të mbar, të mbushur me suksese dhe mbarësi. Urojmë të jetë për të gjithë shqiptarët një vit i tillë. E besoj edhe ju e keni parë që biznesi në vazhdimsi po ankohet në të gjithë sektorët që nuk po arrin të gjejë staf. Cilat janë shkaqet kryesore që jemi në këtë situatë? Si mendoni? Grupi Balfin operon në disa industri të ndryshme, duke filluar nga shitja me pakic, pronat e paluajtshme, banka, media, turizmi e të tjera. Ne operojmë në 9 vende të ndryshme të rajonit, por edhe të BE-s, të cilat janë Austria, Holanda, Kroacia dhe Zvicra. Këtu ne shikojmë profile të ndryshme punësimi, sipas këtyre vendeve të ndryshme. Pra, duke qenë shumë kompani, kërkojnë edhe pozicione të ndryshme, kualifikime të ndryshme për stafin. Pa. Ju keni qetur vështirësi? Jeni përballur me një problem të tillë për 2022-shin? Atëherë, fatmirësisht grupi Balfin është për masa e grupit Balfin të jep mundësi dhe ofron që të arrim të gjejmë punonjës të kualifikuar, të bëjmë qarkullim të brendshëm nëpërmjet kompanive. Padyshim ne jemi të njohur me sfidat edhe me rezultatet e anketimeve të ndryshme në lidhje me pakënaqësinë e punonjësve. Dhe këtë e kuptojmë edhe nëpërmjet, po themi kjo është një sfidë që i përket jo vetëm Shqipërisë, por edhe vendeve të tjera të rajonit apo edhe më gjerë. Këtë e kuptojmë dhe nga kolegët, po themi që ne kemi në kompanitë të tjera të grupit Balfin, jashtë Shqipërisë, po themi. Janë ndërgjegjësuar më shumë në një farë mënyre të punësuarit, kërkojnë standarde më të larta. Ndaj jemi në këtë situatë që po bëhen anketime të tilla, rezultojnë që shumica jemi të pakënaqur. Jemi në një treg global ku punëdhënësit dhe punëmarrësit konkurojnë dhe operojnë me ofertën e tyre për te kufive të vendit ku ndodhen aktualisht. Dhe është bërë pra më e lehtë që të lëvizësh nga vendi ku je aktualisht për të gjetur punë diku tjetër, por gjithashtu është dhe më e lehtë të gjesh punonjës nga diku tjetër. Pra, duke patur parasysh që dhe zhvillimi i teknologjisë këtë e mundëson gjithnjë e më tepër, sot është më e lehtë që punonjësit të gjejnë oferta të mira jashtë vendit, edhe pa qenë fizikisht aty, pra pa qenë e nevojshme për të qenë fizikisht aty. Duke pasur parasysh që kemi këto karakteristika të reja, pra ne shohim ndryshim nga ai punësimi tradicional që kemi parë deri më sot, dhe duhet mësohemi gradualisht me idenë që kompanitë do të jenë përherë në kërkim të profesionistëve të kualifikuar, dhe gjithashtu profesionistët kanë pritshmëri edhe më të larta, pasi rrugët e BE-s, po themi, janë hapur dhe janë më të lehta për të gjetur një punë. Dhe pse jo, aplikimi të modeleve apo praktikave sa më tërheqëse për punonjësit, në këtë kuadër, po, por edhe mbajtjes së atyre që janë ekzistuar. Në këtë kuadër, në grupin Balfin, përmirësimi i vazhdueshëm i kushteve të punës, i paketave të përfitimeve, mjedisit social brenda në punë, i trajtimit, trajnimit dhe zhvillimit të punonjësve mbetet prioritet në të gjitha industri dhe në të gjitha kompanitë që ne operojmë. Ne besojmë se kemi bërë një punë shumë të mirë gjatë vitit që kaloi, dhe këtë e kemi konstatuar nga një anketimi brendshëm që ne e bëjmë për vit në lidhje me angazhimin dhe matjen e angazhimit të stafit në grupin Balfin, ku janë anketuar rreth 5000 punonjës të grupit Balfin në të gjitha vendet ku ne operojmë, dhe jemi shumë të kënaqur që nëpërmjet këtij anketimi kemi vënë re që rritja, do të thënë angazhimi i punonjësve është rritur gradualisht vit mbas viti.
Dhe më konkretisht në 2022. E kishtë specifike këtë të pak najsis? Besoj, edhe të pak najshur do këtë pasur. Do me thënë, pyetje të gjitha të ndërtuara nxjerrin se sa të knajshur dhe të angazhuar janë. Të ndryshimi mes angazhimit dhe knajsis është se një punonjës vetëm i knajshur mund thjesht të bëj punën, po themi dhe është i knajshur, ndërko punonjësi i angazhuar shkon për te thjesht knajsis, por është më shumë i angazhuar, merë sfida po themi më të mëdha mbi vete dhe pra matë diçka pak më tepër se sa thjesht kënaqësinë e punonjësve. Dhe raste të tilla kur punonjësit janë shumë të angazhuar vijnë në fakt kur ka pasur një angazhim nga punëdhënësi drejt për drejt në kualifikimin e tyre, në rritjen e tyre profesionale, bazuar në drejtimin financiar. Bazuar në rezultatet e këtyra anketimeve, neve si burime njerëzore së bashku me menaxhimin, më pas punojmë për përmirësimin e të gjitha fushave që kanë dalë nga anketimi me një vlerësim më të ulët. Pra, punojmë në mënyrë të vazhdueshme që të përmirësojmë fushat që janë me një vlerësim më të ulët. Po, arrin Shqipëria të aplikojnë drejtim të mënyrës se si menaxhohet kapitali human, standardet e vendeve të bashkimit evropian? Mendoj që gjërat janë duke ndryshuar, duhet ta shikojmë dhe me optimizëm këtë pjesën. Ne si grup jemi munduar që të zbatojmë praktikat më të mira ndërkombëtare, pasi ne vetë jemi ndërkombëtar dhe operojmë në nëntë vende gjithsej të ndryshme. Kemi një portofol shumë të gjerë industrish, rreth 5000 punonjës dhe grupi është gjithkohës në kërkim të sfidave të reja. Duke pasur parasysh që operojmë dhe në vendet të strategji edhe në shtetet të tjera sa i përket menaxhimit, trajtimit të burimeve njerëzore. Patjetër, ne hartojmë politika të për menaxhimin e burimeve njerëzore në rang grupi, të cilat po themi zbatohen njëkohësisht një loj në të gjitha kompanit apo industrit apo dhe vëndet ku ne operojmë, pa dushim me specifikat e tyre të se cilës industri apo vënd. Por kryesisht ne zbatojmë politika në nivel grupi për menaxhimin e. Për shembull, ju do të kishit disa sugjerime, rekomandime edhe për bizneset e tjera shqiptare që ende nuk i kanë përqafuar si duhet standardet e bashkimit evropian në drejtim të trajtimit të burimeve njerëzore, madje ende ka kompani që nuk kanë një ekip, një staf të dedikuar për burimet njerëzore. Okej, pa dyshim, kjo është në varësi dhe të masës që biznesi ka, pa dyshim që shumë e rëndësishme është që të praktikohen, të aplikohen format të ndryshme në lidhje me menaxhimin e burimeve njerëzore, dhe një formë shumë e rëndësishme është dhe trajnimi dhe zhvillimi, pra ku kompanitë dhe bizneset shqiptare do duhet që të investojnë më tepër tek zhvillimi i punonjësve dhe tek trajnimet, pra. Dhe në faktu ndoha të silë në vëmëndje dhe për të reshikuesit, anketa i shilit të investimeve bërime dije që rrëdhë 60% e bizneseve në Shqipëri nuk kishin fonde të dedikuara për trajtimin edhe zhvillimin e mëtejshën profesional të stafit të tyre. Po, kjo është e vërtet, besoj deri diku për një pjesë të bizneseve në Shqipëri, me gjitha të mund të them që mendojmë që ka filluar të ndryshoj nga pak dhe bizneset shqiptare kanë filluar të investojnë për trajnimet. Është shumë e rëndësishme që në fillim, po themi, të një viti, kur ndërtohen buxhetet, të planifikohen trajnimet cilësore në lidhje me rritjen, zhvillimin e aftësive teknike, apo jo teknike, pra atyre sociale, pasi punonjësit janë aseti kryesor i kompanisë që çon biznesin për para, dhe kthimi i këtij investimi është shumë i rëndësishëm, pasi sill një aftësim të vazhdueshëm të stafit, rrit besnikrinë dhe shton jetëgjatësinë e stafit në kompani. Dhe kjo pra është një nga mënyrat që ndihmon që punonjësit të qëndrojnë sa më gjatë në kompani. Ne në fakt do duhet ta kishim nisur që nga rekrutimi, u morëm më tepër me menaxhimin pasi stafi është në një kompani të caktuar. Në Shqipëri edhe strategjia kombëtare për punësimin konfirmon në një farë mënyre që pjesa më e madhe të punësuarve është përmes kanaleve jo formale, pra duke shfrytzuar njohjet apo siç ne themi me miq. Ndodh kjo edhe në supermarketin privat apo është vetëm një problem i administratës publike? Mendoj se ky fenomen është më i ndjeshëm në sektorin publik, por mbase gjithashtu dhe tek supermarketet private të vogla dhe familjare. Në Balfi ne aplikojmë procese rekrutimi rigoroze, të strukturuara dhe transparente, të bazuara në meritokraci, pasi mundohemi që të arrim të përthithim kandidatët më të kualifikuar që janë në treg.
Dhe ky detaj na ka bërë edhe që të vlerësohemi si një punëdhënës i besueshëm dhe shumë i kërkuar në të gjitha tregjet ku ne operojmë. Cilat janë pikat kryesore që kërkojnë sot të kualifikuarit në momentin që negocjojnë? Është paga në krye të listës? Paga pa dyshim është një nga ato më të rëndësishmet, por gjithashtu shumë e rëndësishme dhe që kërkohet, sidomos në përpozicione me një kualifikim, po themi, specifik, shumë e rëndësishme është rritja në karierë dhe zhvillimi profesional, pa dyshim. Gjithashtu e rëndësishme është ambienti social në punë dhe fryma e bashkëpunimit. Fryma që ka kompania. Këto janë disa nga gjërat më kryesore që hasë. Gjithashtu, një çështje e rëndësishme është dhe pjesa e se sa kompanitë, po themi, apo bizneset, zbatojnë ligjin edhe kodin e punës. Hasë shpesh në për intervista që kandidatët e shprehin si shqetësim në lidhje me zbatueshmërinë e ligjit dhe për këtë mund të them me shumë kënaqësi që në Balfin, në të gjitha shoqëritë e grupit Balfin, kontributet, pra sigurimet, paguhen 100% pra për 100% të punonjësve. Nuk kemi në ato punësimin gri që tjetër deklarohet zyrtarisht dhe në fakt tjetër merë i punësuari në fund të muaj. Në Balfin jemi 100%, paguar 100% kontribute dhe respektot 100% kodi i punës. Mu ka pa dyshim kompani, për derisa kjo na vjen si pytje, dhe prandaj, dhe ne po themi zgjidhemi si një punëdhënës i besueshëm dhe me një siguri puna. Nga cilët sektor ankohen kryesisht për këtë punësimin në të zezë apo në gri kryesisht? Nuk mund të them të përcaktuar në lidhje, nuk është se është e përhershme si pyetje, apo si shqetësim, se disa mbase mund të kenë nuk e di kurajon për ta shprehur, apo disa mund të pyesin në një mënyrë, po themi, indirekte, por që ndodhë rëndon, por nuk mund ta përcaktoj se nga cila fush vinë më tepër. Ndërko, mendoni se do të vjojnë këto problematika edhe në vitin 2023 në lidhe me punësimin në Shqipëri dhe do duhet që bizneset shqiptare të kthejnë vëmendjen për të gjetur punonjës në shtetet të tjera? Pa dyshim që sfidat që kaluam në 2022-shin do të vazhdojnë në basa dhe në 2023-shin, por duke, po themi, rritur të gjitha pra këto po themi detaje, apo këto detaje të menaxhimit të politikave, të menaxhimit të burimeve njerëzore, do të kemi mundësi për të mbajtur dhe më gjatë punonjësit tanë në për kompani. E qartë, ju si një njohëse mjaft e mirë e sektorit, nëse referohemi edhe anketës e PPC-s për vitin 2022, rezultoi se 60% të punësuarve në Shqipëri ishin të pakënaqur me punën. Kjo vjen për shkak, si mendoni, nuk kanë gjetur ato vendin e duhur, pra kompaninë e duhur, apo nuk janë trajtuar? Ky është një problem që lidhet drejt për drejt me mënyrën se si menaxhohet kapitali human. Siç e thash dhe më përpara, aspektet e pakënaqësisë vijnë nga, po themi, nga detajet e ndryshme që mund të jetë trajtimi, po themi, financiar, mund të jetë mundësia për karrierë, gjithashtu zhvillimi, apo balanca. Pra janë problematika më shumë që vinë për mënyrën se si menaxhohen brenda kompanisë, se sa që dikush për shkak të problematikave të tregut të punës nuk ka gjetur vendin e tij të duhur. Në qoftë se ne do të rrisim punëdhënës, do të rrisim sa më shumë kushtet e punës në përgjithësi, pra të gjitha këto që neve sapo përmendëm, padyshim që do të bëhemi më atraktiv për të përthithur punonjësit vendas që të qëndrojnë dhe të qëndrojnë në Shqipëri, duke rritur të gjitha pra këto aspekte. Është shumë e rëndësishme që të arrijet, si që thate dhe ju, ai parimi besnikërisë edhe si e keni ju në grupin Balfin, pas sa vitesh konsiderohet punë që është i angazhuar, që ka arritur, ka klasifikohet të këto besueshmit? Nuk është se ka një gjë... Pra që ka një nivel qëndrueshmërie. Bankat zakonisht operojnë në 7 vite në Mosgaboj. Jo, pa dyshim, një person i angazhuar, një pra një staf i angazhuar, duket që në momentin e parë kur punësohet, pra, nga çfarë do që jep gjatë gjithkohës, mënyra e angazhimit, nuk e di, marrja përsipër e sfidave të reja,
por edhe besnikëria pastaj është ajo kur ti padyshim bën një periudhë të caktuar kohe që qëndron brenda kompanisë, apo në rastin ton brenda grupit, grupi siç e thamë përpara është ka për masa të mëdha. Dhe ne ofrojmë mundësinë e qarkullimit nga njëra kompani tek tjetra. Jep shanse për rritje në karrierë brenda grupit, që do të thotë që një punonjës i ri mund të lëviz brenda nga një shoqëri në shoqëri të tjera si brenda Shqipërisë ashtu dhe jashtë saj. Pra, duke marrë përsipër detyrat e reja, duke u promovuar, dhe kjo është një gjë që ne në grupin Balfin e nxisim sa më shumë, qarkullimin pra dhe promovimin e brendshëm. Kur konsiderohet, ju jeni njohse mjaft e mirë sektorit si menaxher rekrutimi dhe zhvillimi në karrierë, ai momenti që thoni kjo ishte një zgjedhje e suksesshme, sa vite duhet të ketë brenda kompanisë, brenda grupit një i punësuar? Nuk është se ka një formulë për këtë, për të thënë ju e thatë që në fakt raste kur dallohet që në fillim patjetër, ne këtë kemi të bëjmë patjetër, por ama që tregon qëndrueshmëri, tregon qëndrueshmëri, një person që të paktën qëndron minimumi 2 vjet apo 3 vjet në atë pozicion, sepse padyshim që kërkohet koha e duhur për të mësuar punën, për të si më thon për ta zotëruar atë dhe për të dalë përtej atij zotërimit për të marrë sfida të reja përsipër dhe për të bërë diçka më mirë nga ç'e mori në fillim. Pra një 2 deri në 3 vjeçar është i nevojshëm që një individ të qëndrojë në një pozicion pune dhe të jetë i gatshëm base për të marrë përsipër një detyra më të mëdha dhe për të promovuar në një pozicion tjetër. Ka bonuse apo rritje pagë për vjetërsi apo kjo duhet shkojë më shumë në mënyrën se si kontribuon profesionalisht në kompani? Nuk bonusi tek ne në grupin Balfin lidhet bazuar në merit. Pra, ne kemi një proces të menaxhimit të performancës vjeçar dhe kemi bonus vlerësimi mbi performancën e një viti, që është me kushte shumë të mira dhe shumë i kënaqshëm. Padyshim bëhet një vlerësim objektiv i të gjitha detyrave që janë vënë në fillim të vitit, realizimi, sa janë realizuar ato, dhe në bazë të skemës së bonusit të përcaktuar dhe të zbatueshme në nivel grupi, i rikthehem sërish pyetjes që bëhet pak më parë, të gjithë punonjësit përfitojnë këtë bonus. Padyshim grupi Balfin sërish nga masa gjigande e tij ofron përfitime të ndryshme dhe financiare apo jo financiare që mbushin dhe plotësojnë paketën e përfitimeve të një punonjësi. Modele praktika që në fakt do duhet i ndjekin edhe bizneset e tjera dhe të mos kenë më atë shqetësimin e mos gjetjes së stafit të duhur për punë. Faleminderit që ishit me mua në studio. Ju faleminderit shumë për ftesën.